houve perante ele. Agora, a luta é da nossa. Acabou. Para se ter de vender, se a pessoa um couro já está de giro, para se aprofundar em agora, ter regula para na Liga na Por, as duas filmes têm a sua procedura, que os subjetos dos direitos que traz a Federata Esportiva é que não obrigam que te gjitha materialet që ata po i quajnë, ku nuk e di ku e kanë gjetë këtë term, prova konfidenciale, që në jargonin sportive dhe mund të ketë, po në atë juridik nuk ekzistojnë, sepse faktet dhe dëshmit janë të klasifikura dhe publike. Dhe njojë që një organizatë sportive nuk ka infrastrukturë të vetën për më ju referu konfidencialitetit si normë. Nuk ka asë njoje që në këtë në bazë listacionit primar dhe sekundar në fuqën e sportit dhe në bazë listacionit primar dhe sekundar që i referuhet rrisa asocimit në këtë rast ligjit për oje qënë, nuk e kanë asë një normë që javë justifikën të paktën normimin në bi bazën e dhënave konfidenciale, sepse Kosova jo në dashtën e ka një këshill kombëtar shtetëror po, i themelun në bibazën e ligjit, e i cili e ka emërtimin ligjor për luftimin, parangalimin, edukurime negative, trukime dhe kurdisje. Më falë, Lorek. A nuk me ndonë që ka bashkëpunime në syre dy institucionëve të? Për derisa është marë vendimi para se prokurori publik. Okej. A i këthejmë zana fila, se këmë spjegu dhe një studio tjetër televizive. Vesh me se zgjatë shumë, shumë shkurtimisht. E djela sportive është në për të gjitha televizionet. Po, po. Në një prej studiove televizive, i pare që e ka iniciu qita, ka qenë një trajner i futbolin e garen e njëjtë, ku ka konflikt interesit drejt për drejt me klubet po, për kocet. Po, vendimi nuk është marrë, vendimi nuk është marrë, se deklaru në media. Falë për se s'po disha, po du me thonë. Jo, unë po du me thonë që vendimi nuk është marrë, se ka fund liri dënë jargonet, unë dyshej, e kanë kurdis lojnë, edhe është liri dënë leci trajner i flamurtarit. Po loja ka qenë duke u hetuar. Jo, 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 të djelen 22 ora, më promë nuk ka po shkjë futbol. Vesh një moment. Ka pos prezent, ka pos prezent, o zotni. Drejtuesve të pak, drejtuesve të drejtuesve të futbolit. Qysh e ka po, qysh e ka po, Liridën Leci, në ditën e njëjtë, të udhëheqë lojën e flamurtorit, lojën me Sulpionës e Vllaznisë. Shko vetë ato. I ko 16 syja, ja fluturen me krahë, qysh. Shko vetë më ato, se di. A në ora 23 natës, 23.5, e ka thonë në një televizion, në një studio tjetër. Po. Të nesër mene, ditë hëmë, i kanë qua në kesa tri klube. Po. Klubi ti dhe 2-3 tjera. Po. Edhe me një herë, asë një fakt, në komisionet përgjegje, të flasë thamë me përgjësi, asë një fakt dhe i tanën, kur kanë qua në kesë klubeve, asë një letër në federatës ka egzistu për ndeshjen. Asë edhe një letër e vetme. Qysh? Zonë Shora, vesh një moment. Po prit të moment. Po prit të përfundon tani momentin e rezultatit. Po ti përfundon, po del ti dërkun. Vesh ta. Po jo mëron po flas zona fillën e problemit. Pse unë nuk i bidna që ka kapacitete. Federata e futbollit për 48 sahat me ma vërtetu muçin ndeshje u kurdish. A janë të njëjtit njerëz? A është bëllopuja komisori Gorav? A është me çeki kryetor? Mos i përmendim zyrtarë që janë. Po ato janë njerëz zyrtarë publik. Po jo janë studio. Ani letiec më vëllom mos tren aty. Nuk janë studio, mos përmendim. Edhe ti me kohën ty ta përmendem. Shkëçe kohë, ta hiri me kohën përmendem emrin. Po është institucion publik. Nuk po du me. Po është institucion publik. Sepse po mirë personale kujtë. Jo, s'ka personale, nëse i referoj. Jo, s'është personale. Ai e ka po un s'kam kurrë gjë me personin, me pozitën. Ai është komisari Gorave. Komisari Gorave nuk e mbrusat. Që kujtamat u njëjti. Po. A është i njëjti komisori Gora kur loja Ferizaj, Dugazhini e lujt në Ferizaj? A ka prova që ajo ndeshje ka qenë e kurdisur? Qysh, po 7 milion shqiptar janë dëshmitar për mëzbaj Gora, po qysh ka prova? A ka prova? A ka morë një hap komisioni, a është ku me vetë një njërë atur? A ka morë deklarotat e zyrtarë? A jenë sigur që kjo ndeshje nuk është duke vetua nga prokuroria? 1.2% jam sigur që ndeshja Ferizaj, Dugazhini e Superligë, zgjire e funit ka qenë e trukune, pik. E tha me përgjësi publike dhe politike dhe juridike. A i gatshëm të dëshmosh prokurori? Nesra, ju qitash të trosën bashkë. Kena emision, mirë, po du me thonë, me kona që efektivë dhe efikas... Jo, e kam edhe një pytje rrëtë kësoj. A jenë djeni, a është duke vetuar këndeshin nga prokuroria, Ferizaj Dugazhini? Po shfarën si e ka, për derisa... A jenë djeni? Pobre, për derisa prokuroria, e ka një alamet mekanizmat jetimit, që quhen hëtu se si janë zakonisht dyrtarë policorë. Po. I ka kalablak njerës në për komuna për kocet që i punojnë edhe për inteligencë shtetërore e kështë më ratë. A për më kalëzët i mu qysh prokuroria për një vetë, ka kalu një vetë nga deshja Ferizaj
Dugagjini, nuk ka mujtë me orë në një konkludim që aja ndeshje ka qenë apo nuk ka qenë e trukure. Se rame, milion... të fejesh mrapa... Jo, jo, po vim të fenomeni, trena. Fenomeni është njëjtë, burdini se... Sa ka fatë prokuroria për prokuroria... Falë, falë, ku e kam problemi nënë? Prokuroria shtetit, që i ko marë kapacitetin në raport me federatën, ata hala nuk kanë orë në një përfundim për qështin e njëjtë, konsumimi veprës penalet njëjtë, trukim është si Ferizaj, Dugagjini, si Vllaznia, Olpiona, nëse ka trukim, i njëjtë është. Pse prokurori hala mrena viti madje s'ka dorëzuar të kusht e kapacitetit, prit, e Federata Futbolit Kosovës ko kanë qaq mjeshtër, që për 48 saat pjana në kutri klube po vika dhe një përfundim, okay. madje, ata dhem një informacion që s'po du me, po mështu me bo publik edhe pse, po ka futbolist që kanë deklaruar që ndeshja Olpiona Vllaznia është e kurdisur. Mirë. A me të besun e ty? A me të besun e ty? Okej, unë marë përgjësi. Po që unë po thamë që ka futbolist, që kanë thonë... Unë po marë përgjësi për to që po thamë. Ka si një regaluar, ka si një regaluar. Në emisionin televizion, ti si organi kompeten. Po mu shumë kalëzëm, u shka jam. Jo të kalëzëm, se po duhet me të kalëzëm. Jo, unë e di shka jam. Po ti nuk i organi. Po unë e di shka jam, zëti shola. Nese që këj lejtor thët. A ke pasë mundësi ta shosh janë regaluar emisionin? Jo, bro, se si këshyri krejt emisionin tënë. Okej. Po të e mune, që unë po të rikujtoj. Një futbolist, i cili në kushte anonimiteti, për shkak që ka doshur të i ruhet identiteti, ka deklaru që ndeshja Olpiona Vllaznia dhe një ndeshje tjetër... Kujnë e ka deklaru? Ty? Publikisht, mëre, publikisht. Po që ako rëndësi, nuk është mas vendimi, nuk u para. Si kurajt kesh dollë, para se komisioni i garave me morë, me deklaru televizion të ti, edhe me thonë ndeshja Olpiona Vllaznia, ka qenë e trukune... Ta është të mi besu, nësë dhëtë para dhëtë mi besu, pas dhe dhëtë dhëtë mi besu. Jo. A to fillimisht, a i duhet nësë është qaqë burë, edhe ko qaqë i binjë, s'ko nevoj më mojtë në qef, unë me di, a i duhet më shku më skorë me adëshmu prokurorit publik, jë ty. As federatës, në prokurorisë është... Ndështë e ka për një gjëtil. Më falë, falë. Ndështë e ka për një gjëtil. Aja ka konsumu një vej për penale. Ua. A më këpten? Okej, pasaj... Edhe nëse u konsumu një vej për penale, dhe unë e majmë shef që jam penalist për njësë, bashkë me ato që e ka konsumu. E këpë të këtësën. Nëse unë e konkurë... Nëse u konsumu një vej për penale... Publikisht ka deklaru. Publikisht ka deklaru. Po nuk është adresa kanali 10, prokuroria shtetit e për këtu. Qysh? Edhe hulumton prova, e kuptuat. Që i pret? E kam fjallin që prokuroria edhe i pret, por edhe i hulumton. Si pas listacionit në qitë vend, gjdo qytetari Republikës, ku ndeshet me një veper,